themi atashimi jot me a. me familjen mbretërore. Thjesht i origjinës. Pa shku larg ke katër breza apo vike im gjysh. Im gjysh ka qenë pranë mbretit Zog, ushtarak i lartë, nën komandanti gardës, komandanti shkollës gjendarmerisë etj etj etj. Luftëtari 7 prillit, pushkatu nga komunistët, baba im po ashtu vazhdoi rrugën e tij, dyeri burgos politik, unë vazhdova rrugën e tyre, edhe u largova nga Shqipëria në 90-ën, jam taku me mbretin në 91-shin, me 17 mars, kur erdi për të vizituar, unë isha në Italinë atko, kampet e refugjatëve, dhe nga në ditë, si jemi ndarë më, me përjashtim të kohëve që ai jeton të në Johannesburg, po unë kam shkuar disa herë dhe atje, aty kam njoftë Prince Lekën, për e parë, e kam padhe njërë në Paris, po ishte pak kohë, miles, kur forti zonja Stafa për dritë, për mbretëshën Geraldin, Ismail Kadere, kur taku me mbretin në 91-shin në Paris, u taku dhe me mbretëshën Geraldin, këtë i tha, ma habit në najua, i tha, ka shumë dritë në fëtyrën e saj, një të shprej, ka thënë. Edhe, kam shku jam taku me Prince Lekën në Afrikë, po ju tërgoj një detaj, që në 98-ën, në Johannesburg, ose 96-ën, më falë të shi, a i kishte një, në dhomën e ti, një tabel të zez, ku kishte, e shkuar shumë për u qëkën, dhe kishte debate me mbretin Lekën, thoshtë, du të shkoj ushtar, luftetar u qëkës. A i thoshte, po ti e 17-ën, po unë dita vërdo armën, ti ma kemë zuar, ja, biles, thoshte mua të dilim atje, se ata kanë pas një obor shumë të madhë, një 10.000 metra katror në shpinë e tyre, një Johannesburg, dolim atje, unë ditë shti, thosht, e ditë, unë du të luftoj për Kosovën, për Shqipërinë. Qeshnim që në atë kohë, e kam dje kur princin, kam, kur erë në Shqipërinë, 2002-shin, kam qenë me ta, am falë, edhe në 97-në, kërë në bërit për referendumin, Lenci dhe Baba Ramo i mbajnë mënd, kam qenë kratë ti. Janë fotot, i mbajnë mënd. Po ti e pak më erë e pandaj. Edhe, në 2002-shin pas të kërë i dhe familja mbretërore, nuk jam ndarë, kam qenë për ditë gjithkohon në kratë mbretit dhe Prince Lekës. Si që kërkove zonjushës, ka disa gjë, jo. Pa tjetër, brënda të gjithë e tikës të në qarë është një mardhënje erotja personale me ta... Atë që janë lënë deri një burri ose njeri, unë do të themë, po atë që nuk mund të shkel asë moralin, asë nderin, asë kujtë. Në 2010, në basi ndroj jetë mbreti Leka, ndoshta një muaj ose, nuk ditë të themë, po jo më shumë se një muaj e gjysë, shkova, takova princin dhe i thash, ishte bashkë me bashkëshorte, fejuar në atë kohë, i thash, unë, dhjetë shfar roli kam pas këtu. Kam qenë këshitar i mbretit Leka. Me aqë pak sa kam ditur unë, nuk e di njoftorit e mija, po të pak të në shpirtin dhe nderin i kam vënë shërbim të ati. Nëse ti ke nevoj, ose, më falë, nëse ju keni nevoj, akoma për njoftorit e mija, mënd të mija, unë jam disponibël. U hotë kjo vajzë, a tha jo, nësë kemi nevoj për mënd të tua. I dhash dorë, unë dam, unë vazhdova rrugën jetën time. Pyetje, në, që nuk është pakët e rëndësishme në këtë kazus, familia e Lekës gëzon pasuri materiale, godinash, gjëndje pasurore? Kanë atë shpin që kanë aty, që është oborin mbretëror, vilën e Durësit, po nuk e dim duke se e ka shitur, kanë dhe pronat tjera, po unë nuk përprona, unë jam marrë me politikën. E kuptoj, standardin në cilin e ta jetojnë, ja lejon paksa, një loj stature, letemi, më të privilegjuar? Janë rehatë, janë rehatë. Ja lejon. Dhe që t'jemi të, me publikun të ndershëm dherin funkë, se janë gjera që do dalin, ndërtesa që po bëhet në basë hotel dajtit, është një pjesa shumë e madhe e Prince Lekës, se toka është e ti. Ka bërë një marveshje me ndërtusët dhe profiton një si përfaqe shumë të madhe nga jo ndërtes aty, një pjesë e cilës ja ka kaluar ish bashkëshortes dhe pjesë për tjetu dhe pjesë për biznes. Êshtë marveshen e divorcit. Kanë pasur një paramarveshen në martesën? Po kanë bërë një paramarveshen, kanë rënë dakord për shumë gjëra dhe nëse zonja u habita u shokua, unë pata shumë dhimje kërë e pasha të video. Êshtë gjëja më e pa imaginushme për mu që duhet ndodhëte.
Zdi të them, kam vetëm dhimbje dhe pra djalë ndje shumë keqardhje. Mm-hmm. Anil, ke qënë, e ke ndjekur procesin gjyqësor sot në gjykat, ka qënë babai Elias, ka qënë Elia, princi ka qënë? Jo, princi nuk ka qenë i pranishëm, përfaqësoi nga avokatët mbrojtës. Çështja u zhvillua në gjykatën civile të Tiranës, aty ku mbahen urdhrat, ku shqyrtohen urdhrat e mbrojtjes, të cilat referohen brenda një orari të caktuar nga policia e shtetit me objekt marrjen e mbrojtjes më njëhershme nga gjykata. Artana Radinaj ka vendosur të pranoj kërkesën e Zaharis, të vendos urdhër mbrojtje nga ish bashkëshorti, të njëjtën kërkesë ka pranuar edhe për princin, të vendos urdhër mbrojtje dhe distancë nga ish bashkëshortja, nuk ka pranuar kërkesën e Gjergj Zaharis, edhe ai ka pretenduar se është dënuar, nuk është pranuar një kërkesë e tillë. Procesi ka zgjatur relativisht gjatë, nga ora 10:30 minuta deri për te orës 13. Po pse e gjatë? Sepse janë dëgjuar të gjitha palët dhe në fund gjykata gjyqtari i urdhrit të mbrojtjes ishte i caktuar sipas kalendarit, jo me short, por gjykata e ka vendosur të tillë me ditë, se ka shumë kërkesa, sidomos nga gratë dënuara që kërkojnë urdhra mbrojtje, vetëm nga bashortët, po edhe nga vjera, ish-vjera, ish-partnerët, ish-fejuar tek shumë herë. Gjyqtari, ajo që unë konsideroj si të rallë është një diçka tjetër, Grida, që se sidoqoftë kjo është një çështje shumë familjare, por e bën me interes për publikun statusi i personazheve, dhe për këtë po flasim. Zakonisht gjykata vendosin distancë më të konsiderueshme. Në çështjet e divorceve në gjykatën civile, në mas shumë të madhe të konsiderueshme afër 100%-shit, pra të them deri diku, çiftet gjithmonë vinë në një situatë lufte, të agravuar me në situatë jo të pajtueshme, gjithmonë në seancën e parë kur gjykata dhe gjyqtari civil u bën ftesë për pajtim, ata e refuzojnë dhe kjo situata zgjat për mi një vit. Sidomos janë në një gjendje të tillë kritike, çiftet në divorc, të cilat kanë situatën e konfliktit për fëmijët. Për fëmijët, pastaj për pasurinë. Së fundmi, nga ajo që un kam vretur është në Shqipëri, po aplikohen kontratat paramërtesore për këtë situatë dhe noterët po e proklamojnë shumë situatën e kontratave paramërtësore për të ndarë regjimet pasurore. Çfarë pasurie ka vendosur njëri nga partnerët? Që ka patur para martesës, se cili të ndarë, nuk mundet pra të bashkohet në një, në momentin që ata lidhin martesë dhe kuror, dhe nëse ata ndahen, se cili do shkojnë në regjimin e vetë pasuror, që të më parshëm, me përjashtim të asaj që ata ka vendosur së bashku.